një lloj konflikti dhe paqartësie në raport me qëllimin dhe mjetin. Ne gjithë e dim se faza më e rëndësishme e çdo udhëtimi, drejt çdo suksesi, drejt çdo arritje në jetën e njerit është përcakton qëllimin edhe mjetin. Dhe dështimi më i madh i njerit është që të huq në këto dyja, t'ja huq në qëllim ose t'ja huq në mjet, ose të përzin mes të dyjave dhe njërin ta bën tjetrin e tjetrin ta bën atë parin. Andaj kjo është e shfaqur në gjitha fushët jetës së njeriut. Njëri ka problem sot me përcaktu çka është qëllim e çka është mjet. Sa që të ndërrohet nga paqartësia e madhe e kësaj, njerëzit kanë fillu që mjetet me i tretu si qëllime. E qëllimi ku shku? Nga se qëllimi u konë edhe mjeti ka qenë. Nëse mjetet janë shty një fazë ma për para të qëllimet, e ku janë shku qëllimet? Jënë largun nga jetë e njërit, nuk e egzistojnë ato mund. Nga se mjetet i kanë shty, i kanë vendosë jashta qëllimeve të jetës e njërit. Një shembull konkret. Deri vonë, aqë sa mund të shërbemi edhe me fakte historike, njerëzit pavarësisht definimit, pavarësisht përkufizimit, mi po jeta ka qenë përgjigje në një pyetje të madhe, pse jetojmë? Dhe njerëzit dikur janë pyet, pse jetojmë? Pse kemi ardhur në këtë dunjë? Ka qenë pyetje e madhe, pse po jetojmë? Mirë po në dekadët e fundit, do është edhe në shekujt e fundit, nuk bëhet me pyetje pse jetojmë, por njerëzit pyesin si të jetojmë. Pyetet për standardin, pyetet për kualitetin, për ushqimin, për veshmbathjen, për dukjen, gjitha këto janë të rëndësishme. Që dikur kanë qenë mjete, sot janë shëndruar qëllime. Prandaj, me këtë që pe njerëzve, në shumicën ose rrinë, thot, qëllimi im është me pas mundësi një shtëpi me ndërtu. Qëllimi im është me pas mundësi një shkollë me e kry. Qëllimi im është në që se kam mundësi me u punësu dikun. Këto ka aspekti gjuhësor, nuk është problem me i tretu qëllime, s'ko gajle. Mirë po, kur këto pastaj veprojnë ndarazin, mirë të pavarën, jo në përputhje me qëllimin madhor, atër bënë probleme. Nga se qëllimi final, në që së një ka qëllim final jetë në vetë të ndërlëzër, gjitha qëllimet e tjera pastaj mobilizohen drejti qëllimi. Edhe shkollimi, edhe punësimi, edhe banimi, edhe shëllimi, këtë pastaj janë qëllime, mirë po janë qëllime në një qëllim. Kur mungon qëllimi i madhë, kër e familjari, shpërndohen familjartë. Se cili qëllim pastaj kërkan për vetën e ti. Dhe njëriu bëhet i shpartaluar, bëhet i shkapërderdhur. Dhe pastaj njëriu mjetet që Allahu i ka krijuar me i shërby qëllimit, fillon tash ato të jenë qëllimi i ti. Prandaj, vendbanimi që Allahu Gjellewala na ka mundësuar të jetojmë te, realisht është mjet, edhe ushqimi është mjet, edhe pia janë mjetë, e të tjerat edhe dukja jashtë janë mjete që i shërben një qëllimi të madhë. Mungesa e këti qëllimi që i organizon të gjitha këto qëllime dhe mundëson funksionimin e duhur të mjeteve, mungesa e këti që ka bën, i shpërndon. Dhe pikrisht të ndërrua dhe për këtë shpërndarje ka folë pejgamberi sallallahu sallam. Dhe pikrish këtu gjenetje ka rol në vetë për ta rikthy prap njërin në formë organizume. Me e kthy prap njërin drejt qëllimit të duhur. Qëfar thot pejgamberi alehi sallatu wasallam? Në hadithin e vërtet që transmeton Tirmidhiu në sunenin e ti, thot pejgamberi sallallahu alesallam, Men kanet il akhiratu hamme, gjaale Allahu ghinahu fi kalbi wa jama'a lahu shamla wa atathu ad-dunya wa hiya raghima wa man kanat ad-dunya hamma
Gja'la Allahu fakrahu bejna ajnejhi wa ferreka alejhi shemle wa lem jetihi min e dunja illa ma kuddirele. Kjo është përgjigje me mirë e krejt asaj që ka flitet për këtë tim. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ai që e ka synim ahiretin, e në ahiret që ka synim na, këtu synimi i ahiret është kush gjenneti, se kur kush nuk e synim gjenemin, as nuk është përëm lavdu, as nuk e synim dikush dalim për Allah me dhonë lëgari, e as siratin, ato zhvillimet e ahiretit. Pra ndaj, këtu kur thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e ka për qëllim ahiretin, qëllim është gjenneti. Kush e ka për qëllim, e ka breng, e ka dërth ahiretin, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ja vendos pasurin në zemër. Jo këtë pasurin që i habit, po Allahu gjellore ja bën zemën të pasur. Pa mërështë s'ka ka për jashtë, ndjenja e pasuris buran nga zemër ati. Pastaj thot, wa gjemë alehu shemle, dhe ja përmbledh ato që zakonisht njerëzë ju shka përderdhen. Ja përmbledh Allahu gjellore mendjen, ja përmbledh angazhimin, ja përmbledh familjen, ja përmbledh gjitha gjërat tjen në shërbim të një qëllimi. Ande e shenjë njëri për shambull, ja angazhum punë dunjas shumë, si kurse kemi thënë. Mirë po ja del me falë namazin, ja del me agjeru, ja del me lezu Koran, ja del me kujdes për familje, ja del për këtë. Dikush po ja përmbledh gjitha këto edhe plus, po e zdunjoja. Nuk është për shkak të menaxhimit të fortë, po për shkak të preokupimit të rëndësishëm që e ka ahiretin. Prandaj ruajtja nga mos shpërndarja, nga mos shturja, nga kaosi është në qoftë se njëri jeton për ahiret. Wa men kanet i dunja hemme, e kush përfitim në kësoj bote ka qëllim, ka qkaj, s'ka ma tepër. Thot pejgamberin, Allah ja vendos fukarlëkun para syve. Don e ka fukarlëkun, nuk e she pasurinë ajo. Ai ka shumë, është ai ka pa Allahu tepër. I ka punë mirë, ama nuk e she, nga se e ka varfrin para syve. Dhe sa art flet, flet me varfri. Dhe sa art gjykon, gjykon me varfri. Dhe sa art vepron, vepron me varfri. Gjithmonë është në presion të varfrisë, edhe pse moti ai ka dalë nga kriza e varfrisë. Realisht ka dalë. Mirë po e ka parasysh, pse? Nga se largimi i këti qëllimi nga jeta ja ka sillë këtë varfri shpirtërore, jo varfri materiale. Pastaj, thëtë pejgamberi sëmë, o ferre ka alehi shemle, dhe Allah ja shpartalon qështjet, apo një punë e ka ka, një menë e ka ka, një dertë e ka atje, familjën atonë, i shpartalon, nuk din ku e ka krytë, në onë vazhdimisht në ndjekje, vazhdimisht në telashë, në ngarkesa, i pa organizuar, i pa përmbledhur, në është në punë, shumë menagjeri mirë, po në familje, katastrofë, në raporte me njerëz, largë, e kështë më radhë, menjen, shka përderë në gjithë të anët, për shfarë asyja, kush e ka shka përderë, kush e ka bëhë kaq kaotik, kush? Mungesa e qëllimit, dunjaja që ka qenë mjetë e ka bëhë qëllim, e kur këtë e ka bërë, janë shpartalu gjitha gjirat. Kjo është problem sot i njerëzve. Është problem jeta dinamike, po thonë. Ska ko. Sa njerëz, për shambull, nuk kanë ko me nejtë me familjën e vetë. Sa njerëz nuk kanë ko me u falë. A i thotë, o ne po du, po ku me gjitha të vaktë? E sa njerëz nuk kanë ko për këtë, e nuk kanë ko për këtë, e kështë më radhë. Të shka përderdhur, si pasuje, qkafit, e shëndrimit të mjetit në qëllim. Për këtë arsye, Allahu ja vendos fukarlëkun para syve dhe ja shpërndan, ja shka përdedh çështjet dhe pastaj thot pejgamberi sa nuk fiton nga dunjaja posa Allah i ka caktuar. Do thot ky preokupim nuk e bën më të pasur. Aq sa Allah e ka caktuar, aq kimë marr. Mir po mungesa e këtij qëllimi të ndërozur ka bërë që ky njeri me kthy veten nga një krijes që ka pas mundësi me pas shumë gjërësi të madhe në një burg që emri i saj është dunja, e ka futur veten vetëm këtë burg, nuk sheh për të saj, nuk punon për diç për të saj, ai nuk ndin as nuk flet për asgjë pas që ka të bëjë me këtë dunjë. Andaj kë i ka shkaktuar shumë të lashe nga njëra anë të ndërlozur
njëriut krasë që janë shpërnda punët, janë shkapërderët punët, njëriut ka me këtë ka dështuar edhe në kërkim e lumëturis dhe knasis, nga se lumëturia dhe knasia reale janë të gjenetit. E kuraj nuk e shetë gjenetin, nuk e ka gjenetin qëllim, a i munduat ku do koftë me e gjetë në dunën e ngushtë që e ka, ku do koftë? Si do qoftë, a i e dinë se s'ka për të iksaj, kja është funi, nëse jam i lumë tërë, këtu duhet jam, nëse kaloj mirë, këtu duhet jam, mrena kësaj, kjo është burg, kjo është kufizim hatashëm i madhë, që njeriu nga kërkesa për lumë tëri, i ka si vutja dhe më të noja. Gjithashtu nga ato që reflektimet e këti problemi është se të ndërroza njëriut i është dopsu forca e rezistencës ndaj sprova dunjas, nuk është i fort me rezistu. Pse? Nga se aj e din se gjithë telashe që po i vjen, gjithë dit që po rrini smut, po vonohet me kalu një kotë mirë në dunja, nga se aj smenen për të dunjas. Apo? Këjt i ka këto, gjithë dit që po e kalan në munges të pasuris, aje konzën vujtje, nga se e kur ka me fitu diqka që mu knaq, vjetë po shkojnë, aje matë me dunja. Apo, gjithë vonim, i ndoni mirësie, gjithë mangësi, i ndoni mirësie, për te është një vujtje pa përbalushme, që përkthet me stres, me depresion, e me shumë problemet të tjera. Prandaj të ndërdozër, të njerëzit si pasoj e gjitha kësaj, si pasoj e përcaktimit të dunjas si stacioni fundit, si pasoj e përcaktimit të mjetëve si qëllime, duke e largu qëllimin final, që po flasim për te, qëfar ka ndodhë? Ka ndodhë që njëri u thash, të jetë mrena një burgu që mendon se kjo është fundi. Mirë, mirë, keq, keq, vujtjet dhe devijimet e shumëta, i kanë arë njeriu, qofë në aspekt në besimit, si pasoj e mos kuptimit të këti qëllimi të ndërlozër, si pasoj e mungesis e këti qëllimi, të kënjerit ka fillu më shfaq edhe devijimi i madhë në besim, përhapja nështë e mohimit besimit, e ateizmit, e mohimit zotë gjellewala, mendimit keq për te. Pse? Nga se ajë gjithdo mangësi që e kanë këtë dunja e përkëthen si mos përkraje e Zotit për tapëtën. Gjithdo mangësi që e ka këto, gjithdo sen që në këpjëtësot të, ajë përkëthen fatkecësht si munges e drejtësia Allahot dhe kriesave e kështu më radha pëtën. Nga se menen se krejt drejtësia, krejt mirësia, krejt begatia, du të këtu më u plëcu. Krejt që ka është mungu, faj ka dikush jashtën. E ajë jashtë mi zakonisht, e orientën mirë armiku i ti shetani në drejtim të Zotit Gjellë dhe Gjellë Hovën. Ande ishe njerët që flasin keq për Zotin, menojnë keq për Zotin, nuk besojnë fare në Zotin, si pasu e që kafe, gjithë këtë kaos dhe shumë probleme, njerët dhe o ka sil mungese e kësaj perspektive. Me shiku qështjen ka këj kënd që e shetë gjenetin përsa këto qëllimi, apo kupton se gjitha begatit si artu me i kry, veni begativ është dikun tjetër, këtu kjo arë në provim, këtu kjo arë për diqka tjetër, këtu kjo rral, kry rral shkan, shpërblimi është dikun tjetër, begatimi është dikun tjetër, këtu në dunja ka mjete që Allah me tot përkra. Prandaj të ndërlozër, ushqimi që e hajmë, apo nuk është shpërblim, nuk është shpërblim, nga se po tisht e ushqimi që jam shpërblim, nuk është me hongër ai që e mohon Zotin Gjellewala. Uje që e pim nuk është problem, po të ishte uje që e pim është problem, s'kështë me e pi asë një pik uje më husi. Pa dushim se qështë Allah me është problem më husin. Vëshmbathja, shëndeti, të gjitha nuk është probleme. E qëka jenë? Jenë mjetë që Allah me të nga përkra, nga ndihman me i adal në razime qëllimit. Kur s'ka njëri qëllim, këto mjetë pasta i këthen në i këthen pastaj në qëllime dhe i këthen pastaj në ato që është endë me keqe në qka, në ato që Allah ka thonë se vlerëson në bas të kësaj raportin me Zotin Gjellë Gjellë Hu. Fa emmel insanu idha me pëtelahu rabbuhu, njëri në kërë Allah së provon apo dhe Allah Gjellë Gjellë Hu i ndëran dhe i jabë mirësi, that Rabbi e kremen, më ka ndëru Zotit. Kër jep me hongër dhe me pi dhe jep shnet, thët e kremen. Në pas ka ndëru Zotin.
E kur Allahu Gjellore diçka nga këj mungan për urëcit e ti, thot Rabbi ehanen, më ka nënqmu Zoti, Zoti nuk më donë mu, më ka lonë Zoti, qëfar i bëra onë Zoti që e kështu pasit me mu, e kështu fjallët e tira fatkecisht, të slatë, i sjelin depresion, dëshprim dhe bëhet viktime letë për armikun shetan e malkuar. Pa në kjo është problem që vuj njërës e këti, nëse do të inkuadroj gjeneti, gjitha këtu kështë e me lenë Allah Gjellore mi regulu, apo gjitha këtu kështë e mi vendosë pozicion të vetë, nga se edhe mangësit do të dinë të si mi menagju, po ato që vinë do të dinë të si mi i përdorë, edhe gjitha ato tira që sot njerëzit fatkecështë, dhe më thonë, kanë probleme me të optën. Prandaj të ndërlozër njerëzit të cilët e kanë kuptu gjenetin si duhet, dhe janë formu si duhet, për ta sprova, si kurse kemi thënë tek privilegjet, apo, është nderë. Ata nuk e kërkojnë sprovën, po kur Allahu Gjellua i sprovën, ata sprovën e kuptojnë jo si vuajtje, jo si padrejsi hynore, larga saj, por e kuptojnë si për zgjedhje hynore që dëshmohen se janë rob të Zotit. Besimtari nuk e kërkon sprovën, por në qofë se Allahu ja dërgën, ai e shfrytëzon si mundësi për të dëshmuar se edhe në sprova mbetem i përqendruar ndaj Teje, o Zot. Jo vetëm kur begaton. Andaj ka lezim tjetër për sprovën, ka lezim tjetër për mangësinë, ka lezim tjetër për smundjen, gjithçka pastaj lexohet pak më ndryshe. Si pasojë e shkafit, si pasojë e këtij elementi xhenetit.